Mbrëmë në shikues të ndëruar dhe mirëseerdhët në emisionin e shëndetit. Ky është takimi ynë 13 dhe sonte do të jemi duke diskutuar për një tematikë e cila në fakt ashtu si në çdo herë tjetër kam përshtypjen që do të ketë një interes për të gjithë publikun. Ne jemi live në ekranin e Star Plus në këtë moment, por gjithashtu edhe në faqen tonë zyrtare në Facebook për të gjithë miqtanë që po na ndjekin prej andej. Sot do të flasim për sëmundjet e stomakut. Do diskutojmë se cilat janë disa prej sëmundjeve dhe shqetësimeve kryesore që njerëzit kanë me stomakun dhe do të diskutojmë më pas edhe për mënyrat e trajtimit, por pse jo edhe të parandalimit të tij. Unë kam nderin që të kem të ftuar në studion e emisionit të Shëndetit doktoresh Nevila Tabaku, është mjeke gastrohepatologe, njëkohësisht edhe shefe e shërbimit të mjekësisë interne pranë Spitalit Rajonal të Shkodrës. Mirëmbrëma dhe mirëseerdhe, doktoresh. Doktoresh, përpara se të flasim në lidhje me sëmundjet kryesore të stomakut, fillimisht cilat janë shqetësimet më të shpeshta që paraqesin pacientët kur drejtohen tek ju? Atëherë, siç thatë më përpara, gastroenterohepatologjia është një specialitet shumë i gjatë. Dhe përveç sëmundjeve të stomakut, përfshin dhe sëmundjet e zorrës, të pankreasit, të tamsit dhe të milçisë. Por ne do fokusohemi kryesisht te sëmundjet e stomakut, sepse ato ankesat e këtyre sëmundjeve janë ato që na paraqiten më të shpeshta në vizitat tona të përditshme. Në vizitat ambulatore, mjek gastroenterolog ne ishin me një sër simptomas ose ankesash. Ndër më të rëndësishme dhe më të shpeshta, kjo jo vetëm në praktikën tonë ambulatore, po dhe në praktikën kombëtare dhe ndërkombëtare, është janë dhimbjet e stomakut, të cilat pacienti i përshkruan përgjithsisht mirë dhe din t'i lokalizoj, sepse stomaku është një organ që lokalizohet mirë edhe nga pacienti. Pacienti e përshkruan dhimbje si një dhimbje që i lokalizohet në stomak, që mund t'i përhapet ose mund mos t'i përhapet, zakonisht kur i përhapet në dy anët laterale ose në shpinë. Pastaj, lidhje me dhimbjen e stomak ka karakteristika të tjera, për shembull, kur e ka këtë dhimbje? A është e lidhur me ushqimin? Pra, a ka para ushqimit apo mas ushqimit. Ushqimi i agravon ose rëndon këtë lloj dhimbje? Ka dhimbje gjatë natës? Shoqërohet kjo dhimbje me ankesa të tjera, me frymje ose gromësira ose i vjen për të vjallë ose nauzese? Po për mbrëmje dhe emrin ton mjekësor, krahas edhe për shpjegoj edhe për qytetarët. Dhe pra, dhimbja bëndën është një simptom që në vetë vete ka shumë karakteristika. Nga përshkrimi sa më i saktë i këtyre karakteristikave, që është detyra mjekut që me drejtu pacientin në përshkrimin e këtyre karakteristikave, merret një informacion shumë herë i mjaftueshëm për me lokalizu ose për me kanalizu simptomat e pacientit. Përveç dhimbjes, një ankesë shumë e shpeshtë që pacienti paraqet është urthi ose pirozis. Urthi është një ndjegje që lokalizohet në stomak dhe që shpesh ka përhapje përgjatë gjoksit, krahërorit, deri në gojë. Pra, pacienti përshkon si një urthi, ndjegje, dhe në shkodër kështu njihet si urthi, që e fillon në stomak, përhapje përgjatë pjesën e retrostenale ose mas drasës krahërorit dhe deri në gojë. Urthi mund të shoqërohet ose jo me mushje të gojës së lëngjes. Në mënyrën më se si e përshkruan pacienti këtë lloj ankese, me intensitetin e ankesave që paraqet pra, sepse gjithmonë detyra e mjekut është me e drejtu pacientin. Në mënyrën kur i paraqet ankesat, me e drejtu dhe me marr atë informacion që ne na duhet. Se sa është intensiteti këtyre ankesave, sa është frekuenca këtyre ankesave, a i paraqet natën, apo nuk i paraqet natën. Sa ko ka me këto ankesa, pra, janë ankesa të vonshme, recente, mund të javë dhe të fundit, apo ka ankesa janë vjetore, janë me vite. E këshu me rap, pra, ne marim informacionin e dun, dhe me menin ton, e fusim pacientin në një klasë caktuar, ose një patologjit caktuar. Shumë, urthi është karakteristik për refluksin gastroezofageal, që është një nozologji, një patologji, shumë e shpesht, faktikisht është patologjia më shpesht që ne ishim në praktikën ambulatore, jo hospitalore, dhe që është shumë rëndësishme, sepse rëndësishme është në dy plane. Planin parë është që është shumë shqetësuese për pacientin,
Dhe jo vetëm që ka ato pasojat fizike, që më thëjmë, pa janë dhe, dhe në përkufizimin e refluksit, ashtë danë që refluksit prish dhe cilësin e jetës. Pra janë dy plane dëmtimet. Në një, si thush, një pamje të parë. Pamja dytë, në lidhje me refluksin, është ajo që kur ne marrim një informacion të bollshëm nga pacienti dhe përcaktojmë që këto ankesa ka një intensitet të shprehur, ka një frekuencë të shprehur, janë të lidhur me disa faktor risku të tjerë, atëherë na ecim në një plan të dytë, një shkallë të dytë, ku përcaktojmë se ky refluks ka vënë dëmtime në organet e tona, siç janë ezofagus të mangu, apo nuk ka vënë dëmtime. Pra, bajmë një si plan me mendjen tonë. Ky plan është i bazuar në njohuri që kena marrë, në njohuri shkencore profesionale, dhe përcaktojmë se çfarë do bëjmë me këtë pacient. Pra. Ju përmendët, doktoresh, edhe frekuencën e përsëritjes së shqetësimeve apo kozgjatjen e tyre, por përpara se të diagnostikohet pacienti me njërën prej sëmundjeve të stomakut, cilat janë ato momente alarmante kur është koha që ne në fakt duhet të drejtohemi tek mjeku dhe të mos t'i kalojmë ato dhimbje të stomakut, po themi, në kushtet e shtëpis? Kjo është pyetje me vend shumë. Tashi, kjo është tamam pyetje që lidhet tamam me detyrën tonë si specialista, sepse deri tashi këtë informacion që sapo llosh, pacienti dhe me drejt duhet t'ia paraqesin mjekut të familjes. Tashi, kalojmë në fazën e dytë, që është ankesat alarmante. Kur pra, pacienti nuk ka ma, nuk duhet ma me prit, ose po menagjohen këto ankesa, po duhet të paraqitet një nivel më të lartë në diagnostik ose në tretim mjekësor. Për shembull, marrim rastin e, me që sa po fola për refluksin. Në qovë se pacienti fillon dhe thot, që, të paraqet këto lloj ankesa, që thot, kam vështërsi në gëlltitje në ushimit. Që kjo vështërsi fillimisht është për ushimet e forta dhe më pak për ushimet e langë, por është një ankesë progresive dhe më kohë, kur është shumë për ka ecë në kohë, është edhe për ushimet e langëta. Ose kam dhimje, thëtë, gjatë kapërdimjes, që quhet pra disfagi dhe odinofagi, atëherë këto janë ankesa në të cilat nuk pretendohet ma me marrë thjesht një mjekim. Po do kalot në diagnostikim. Do bëhet një ekzaminim që quhet fibrogastroendoskopi, në cilin ekzaminohet në ullësit male, ezofagu, përcaktohet kaloshmëria, pra se si është kaloshmëria, pra hapsina ose lumeni që e qymna, përcaktohet në qovë se kaloshmëria është e lirë, dhe me fat i shala është e lirë gjithmonë, atëherë dhe me shohim cipën e mrendshme të ezofagu dhe shohim, është e vrame kjo cip, apo nuk është e vrame. Pra, me fjalët e tjera, gjithmonë janë ato planifikime ose diagnostikime tona, bame në përputhje me gradën e dëmtimit. Një nga ankesat të alarmante, me të cilën pacienti duhet të paraqitet, është kur i smuri thot që kanë vjell me gjak. Pra, në smuri thot që vola gjak. Më tha. Mund mos jetë shumë i qartë, mund të jetë i qartë, varet edhe nga formimi personalit si cili për nesh. Por, momentin e parë, prezenca gjakut është një tregon që ka një dëmtim, një lezion. Masana edhe këtu hynë ato pyetjet tona plotësuese, ekzaminimet e tjera që janë biokimike, që është kuadri i gjakut e merrall, në cilën ne përcaktojmë se a është thjesht një patologji kronike, po që është progresiv, apo është një patologji akute, dhe për shpjegoj më rrallë që t'jeni ma të qartë, që desha me thanë, dhe në cilët kërkojt një ndihmë urgjente mjekësore. Kur gjaku është me shumicë, dhe në këtë rast është i shoqëruar dhe me defekim në ngjyrë të zezë, atëherë bëhet fjalë për një hemoragji nga stomaku, melena ose hematemezis. Ky është hyn në kuadrin e urgjencave mjekësore. Pacienti duhet paraqitet më një herë për të marrë ndihmën mjekësore. Pastaj është detyra jonë për me përcaktu stadin ose gradin e hemoragjisë gastrointestinale, ku hynë si fibroendoskopia, po ashtu dhe përcaktimi ose parametrat hemodinamik, kuadri gjakut e merra. Pra, ky ishte rasti akut. Ky rast nuk pret.
Më njëherë, pacienti duhet paraqitet për ndihmë mjekësore. Paraqitet e mjekoj familjes, paraqitet e urgjenca, paraqitet e specialisti, pa duhet të kërkojë ndihmë mjekësore urgjente. Në rast i dytë, është rasti kur pacienti thot që për kohësh, pra disa ditë, javë, se nuk mund është me e gjukur ma gjatë, kam se të dvjalla me gjak. Në këtë rast, bëhet fjalë për një dëmtim kronik progresiv, pra një dëmtim jo akut, pra po në kronik progresiv, dhe duhet përcaktu shkaku. Për sëri, dhe në plan parë, ekzaminimi, dhe i përcaktujmë shkakun, sepse ekziston mundësia që ndër tjera, shkaku i kësa e mërëgjie prezencës e gjakut prej disa jave në të pacientit, në të vjallat, mund tjetë edhe një patologi tumorale, pra nëjë shumë nevojshme kërkesa. Drejtova mi tek mjeku. Doktoresha Nevila na tregoi edhe ankesat më alarmante që pacientët kanë përpara se të drejtohen tek mjeku. Zakonisht, mënyra më e shpeshtë e diagnostikimit është edhe endoskopia digjestive. Ne kemi qenë të pranishëm në ambientet e Spitalit Rajonal të Shkodrës dhe pikërisht pranë kabinetit të endoskopisë. Do të shohim një material të përgatitur dhe rikthehemi më njëherë më pas për të diskutuar në studio. Konsumi ushqimeve jo të duhura, stresi, mënyra ushqimit janë disa nga shkaktarët që ndikojnë në krijimin e sëmundjeve të ndryshme për stomakun e njeriut. Megjithëse sëmundjet e stomakut janë të ndryshme, më rëndësi është që të bëjmë një kontroll në mënyrë që ta menaxhojmë sëmundjen tonë dhe të shkojmë më shpejt drejt kurimit të saj. Shikues të shëndetit në Star Plus, sot ndodhemi pranë Spitalit Rajonal të Shkodrës dhe jemi pikërisht në kabinetin e endoskopisë digjestive. Infermierja Manjola Rama do të na shpjegojë dhe të na prezantojë me këtë kabinet dhe do të flasë dy fjalë mbi paraprgatitjen e pacientit përpara se të bëjë endoskopinë. Është kabineti endoskopisë digjestive. Në këtë kabinet ekzaminohet stomaku dhe zorra. Janë dy smundje që pohasen shumë shpesh edhe dy ekzaminime të rëndësishme, me thonë këto. Ky kabinet ka fillu qysh në 2008, në vitin 2008. Kjo aparatura është fut në Spitalin e Shkodrës. Pacienti më përpara vjen e bën vizitën tek mjeku. Kur mjeku i gjykon që ai është e domosdoshme për aparaturë, paraqitet në këtë kabinet ku bëhet planifikimi dhe sqarimi se si do të ekzaminohet. Ekzaminimi është shumë i sakt, është i dukshëm, edhe për pacientat tjerë ose familjarë kush mund të jenë këtu, mjek konsulta, dhe bëhet me anestezi. Ka rase që e bajmë anestezi totale, anestezi lokale. Përgatitet pacienti që duhet me kenë i pa ngrënë. Kjo është një pamje gjatë ekzaminimit një stomakut. Duket, dhe më thonë, pamja, sa ka është për mjekun edhe për pacientin që merë informacionin. Zakonisht pacienteve kur i ofrohet kjo ekzaminim e marrin me frikë. Por nuk është aq e zoshme, pacientat shumë janë shumë të shpesht ata që dalin me përshtypje krejt ndryshe nga fjalë që ndihen, sepse normal ajo friga që është shumë e zoshme nuk mund ta baje, por kur dalin prej nesh dalin shumë të kënaqur. Jemi në studio me njëherë pas këti inserti, ndërkohë dhe mesajet e para kanë filluar që të mërin, por du të lexojmë me njëherë në një tjetër moment. Inserti që ne ndoqëm në fakt ishte në lidhje me ekzaminimin, unë duhet të falenderoj edhe infermierin, Manjola, e cila në dha informacionet e dura, por më shumë dhe të diskutojmë edhe me doktoreshën në studio. Doktoresh, endoskopia, sa e sakt është dhe a mund të ketë raste kur ka komplikacione gjatë të bërjes ekzaminimit?
Atëherë, egzimania, fibroendoskopia ose endoskopia digestive që përfshin si fibrogastroskopin, ashtu dhe kolonoskopin, pra egzaminimin e stomakut dhe zorës, është, janë egzaminimet që quhen first choice, do të thënë kaç janë zgjidhja e parë, zgjidhja adekuate e mrekullueshme për diagnostikën. Dhe në stomaku, ezofago, janë organe që egzaminohen njërë shumë të mirë, të mrekullueshme me anë të këtij egzaminimi. Që, jo vetëm që egzaminohen dhe diagnostikohen me 1% të lartë, por në mërmjet egzaminimit, gjatë bërës e egzaminimit, ne kemi mundësi të marrim edhe material, pra të marrim dhe biopsi, dhe kemi mundësi nga në tjetër, në sidomos në rastet e hemoragjive gastrointestinale, të bajmë edhe trajtimet e duhura për ndalimin e hemoragjisë. Pra, më gjeno çfarë ekzaminimesh të mrekullueshme, pra, si specialiste jena me fat që kemi këtë lloj ekzaminimi për me realizu diagnostik dhe trajtim, domethënë, kështu është e dyanshme. Kamerë endoskopisë është kryer që në vitin 2008 në Shkodër, për fatin e madh të Shkodrës, dhe spitalit renal, punojnë tre gastropatologe dhe infermierja. Thash, ju vetëm që bëhet një diagnostik shumë e mirë, shumë mice në rastet, por realizohemi edhe procedurat për ndalimin e hemoragjisë gastrointestinale. Do të thënë, ju pyet a ka rreziqe. Çdo ekzaminim në mjekësi ka indikacione dhe kundërindikacione. Pra, në këto indikacione janë indikacione absolute dhe indikacione relative. Pra, kur është i domosdoshëm një ekzaminim dhe kur nuk është pjesë, do të thënë, pret koha për me bë ekzaminimin. Do të thënë, indikacion absolut për ekzaminimin është hemoragjia gastrointestinale. Pacientin me hemoragji ekzaminimi duhet kryer patjetër. Koha e ekzaminimit sipas protokollave dhe sipas mundësive është ndryshme. Dhe si mas gjenjes pacientit, është mrena 6 deri në 12 orëve, dhe në disa raste mrena 24 orëve. Ne vjen hemoragjia dhe ne vim natën, ditën, kur tjetë, më thënë, për me ekzaminu pacientit. Masë në indikacion relative janë ato që për cilet presin, dhe cilet janë me planifikim, dhe cilet ne i për me përcaktu lojnë e patologjisë, pra lidhim simptomat, ankesat, me patologjin që shohën në përmjet ekzaminimit. Ju flit, folet dhe thatë, a ka rreziqe. Ato quhen kundër indikacione, pra kur nuk duhet bëhet ky ekzaminim. Ky ekzaminim i ka kundër indikacione shumë të rralla. Nuk duhet bëhet në raset, kur pacienti ka një tip, quhet kifoz, kërusje, dhe nuk shumë e shprehon, në rast kur shumë e shprehun, se me rastet lejta ne kemi bërë sa. Në rastet kur ismuri është me një azëm bronkiale në kriz, pra me vështirësi frymarrje në kriz, pra shumë i acaru, dhe në rastet që ismuri sa po ka kalu një aksident ishemik cerebral ose kardiak, dhe në të cilët është pra me një vujtje, nuk është mirë me bërë. Por, në rastet tjera, nuk ka asnjë lloj komplikacioni. Masandaj janë tolerancat individuale që ka secili pacient, ai nuk quhet kundërindikacion, ata janë se si secili pacient ka ato si koncepton ai. Do të thënë edhe për më e bë ose mos më e bë, është vendimi i tij. Detyra e mjekut është mi shpjegu pse bëhet, pse ka të domosdoshme më e bë, a ka mënyrë urgjente dhe jo mënyrë urgjente, dhe ç'a pritet me dalë dhe qa rreziqe është qovë se paraqitet në rastin e pacientit. Naturisht, ashtu si që dhe u shpjegua për mes insertit, fillimisht është vizita tek mjeku dhe pastaj vendosja për kryerjen e endoskopisë. Ne e përmendëm pak edhe me infermieren para përgatitjen e pacientit. A ka disa procedura që i duhet të kryej për para se të hyjë të bëjë një endoskopi, ndoshta ushqimet që duhet apo nuk duhet të ketë konsumuar? Fibrën gastro nuk ka një përgatitje të madhe, vetëm pacienti duhet të jetë pa hangër. Eso. Kolona është mëse në kolonoskopia që më flasim një herë tjetër, ka përgatitje shumë specifike, do përgatitje 24 orë për para, dhe më thënë nuk, kolona është një faqe tjetër. Nësa fibrogastro, mjafton t'jesh pa hangër. Atë një ditë që të bësh ekzaminimin,
nuk u shehesh dhe kaq, mjaft. Mirë, do doja edhe me dëshirën tuaj që të lexoja disa mesazhe që na kanë mbërritur në numrin i cili është ja fishuar edhe në ekranin tuaj, të gjithë ju që keni pyetje për t'i drejtuar doktoreshës për shqetësimet që ndjeni në lidhje me stomakun, mund të na i dërgoni dhe ne do t'i bëjmë objekt të bisedës për disa minuta. Mirë mbrëma, shqetësimi im është se shpesh pas ushqimit kam të përzierë në stomak dhe ndodh që edhe të nxjerr ushqimin jashtë. Pse më ndodh kjo, ju lutem? Ah, këto hyn gati gjithë patologjitë e stomakut, kanë këtu lloj ankese. Domethënë, supozohet që pacienti nuk e toleron mirë ose stomaku i pacientit nuk e toleron mirë ushqimin. Pse no? Mund të jenë patologji lokale të stomakut, pra mund të jenë dëmtime të vetë stomakut. Por në këtë rast pacienti duhet pyet më gjatë. Janë ato thashë, domethënë nuk është thjesht vetëm një ankesë, por duhet pyet më gjatë. A shqohet me ankesat tjera? Prej kësa koshi ka? A vun me smunit tjera? Vun me dhime koket? Ka probleme me veshkat? Si është me analizën e azotemis? Pra, a vun me diabet? Pra, janë një sërë ankesash plëtsuse që plëtsojnë atë mozaikën për me vendos diagnozën. Ndoshta mesazh dërguesi ose mesazh dërguesja mund të na dërgonte më shumë të dhëna, por natyrisht edhe vizita është një zgjedhje shumë e mirë. Është fat për Shkodrën që ka një mjeke si Nevila Tabaku, respekt dhe urime për emisionin me mjaft vlerë. E falenderojmë mesazh dërguesin apo mesazh dërguesen, ndërkohë që të tjerë shikues duket që po na telefonojnë, ne nuk mund të kryejmë lidhje direkte me telefonata, por ju mund të na dërgoni mesazhet tuaja dhe padyshim që ne do t'i lexojmë. Ndërkohë do të flasim për një tjetër pjesë, është edhe kjo mjaft e rëndësishme. Do të shpjegojmë pak doktorisë se çfarë është gastriti, cilat janë llojet e tij dhe si shfaqet tek njerëzit. Atëherë, gastriti fakt unë po mundohem me përshkru dhe po flas për qytetartë. Atëherë, gastriti është një inflamacion i cipës së mrenshme stomakut. Do të thënë, cipa mrenshme stomakut për shumë shkaqe pson dëmtime. Gastriti mund të jetë tipit akut ose tipit kronik, pa i me një herëshë ose gradual, pra, me shumë faktor. Zakonisht ne merremi ose te ne vin pacientë që janë me patologji kronike, që janë me ankesa prej disa kohësh, pra me, nuk merren përgjithsisht me gastritin akut. Shkaqet më të zakonshme janë është prezenca e një mikrobi që më dhanë është të shishë njohun shumë, është Helicobacterium pylori. Mund t'jenë përveç prezencë mikrobit janë përdorimi medikamenteve, dhe këtu hynë aspirina dhe antiinflamator të jostroid, pra, grupi brufenit, voltarenit e merral, mund t'jenë edhe shkaqe infektive, në kuadër të infekcioneve të tjera, mund t'jenë në kuadër të patologjive të tjera, pra në shumë smundje shoqërohen me dëmtime të cipës së mrenshme stomakut. Gastriti, varësi nga stadi dëmtimit, mund të ketë dhe shkaku, ankesa të ndryshme, dhe me intensitet dhe me frekuencë të ndryshme. Pacienti, zakonisht, mund të thojnë, atë ankesin që thotë edhe qytetari para ardhë për të përzira, thotë që mas ushqimit, ushqimi më bjen rand në stomak, bjen, ka pacienta që e përshkrujnë më bjen sigur, më thë, nuk më tretet, dhe në këtë rast kam të përzira dhe më duket si kur lirohem ba me edhja. Fakt, po ta marim shu sifrën si ankes, nuk e gjem vitëm të gastritje, mund të gjem e të një ulqër, pra nuk mund me thanë që është tipike për gastritin, pra sepse fakt e kështë patologjit ose smundit nozologjit e stomakot janë të lidhën a ankesat i kanë të lidhën e një nëve tjetë, janë gati të ngjashme. Ose një tjetër, për shembull, i kanë kesa shumë të lehta, dhe është ajo që quajmë ne rëndim postprandial. Pra, mas ushqimit rënohet. Dhe i duket sikur nuk i tretit ushqimi. Sikur i kalon një kohë gjatë, është e frymë, nuk e rënum. Pastaj më thonë në këtë kuadër nuk njihet mirë, mund të ketë se nga që qohë diafragma në dikush ka dhe fëshësim fërmare, pacientet kardiak që janë vetë me fëshësim fërmare e njën shumë aran në ankesat e veta, e janë
pa fund me ankesat. Ose ka prej atyne që thot, për shembull, prap, edhe mënyrës e si shprehin janë të ndryshme. Ka prej atyne që thot që unë kam guksima, guksima lërim gazit, më thënë. Edhe këto janë të ndryshme, guksima me zhurm, pa zhurm, janë të ndryshme. Po, kemi të gjuar shpesh këto, në këtë rast e kemi të bëjmë me gastritin, në rastet e grumësime? Kjo, e pra, kjo e koncepti që ka, është koncept gabim. E, pacienti, është mësu goja pacienti, që dëtari vjen, dhe thot, kam gastrit. Po pse ke gastrit, kam guksima. Pra, nuk është, me në përcaktimi që ka, qytetari, për gastritin nuk është ai. Prandaj thashë jam të fortë për qytetar. Në faktikisht ajo është një ankesë. Nuk është gastrit, është ankesë. Është pacienti ka guksima. Jo çdo herë guksimat janë pjesë e një sëmundje. E kuptoj. Shenjat ndoshta më tipike, cilat mund të përmendim? Pra, një dhimbje, dhimbje që është dhimbja. Që mund të jetë lokalizimit, është epigastrik, po me përhapje apo pa përhapje, është rënimi, ose këtë që të rendim për se ndel, dhe një një mostritu një të ushimit, është frymja, frymja epigastrike, është lokalizu me stomak ose në tërë barkun, zakonisht që që me guksima, nauze, ose me të vjalla, përgjësisht të anankesat tipike. Po, si mund të trajtohes, doktoresh gastritja? Mund të themi që ka një shërim të përhershëm kjo lloj sëmundje, apo sërish do duhet të përballemi. Edhe nuk ka koncepti i shërimit, nuk është, do të thënë, shërimi nuk ekziston ky koncepti i shërimit që kanë ana. Problemi është nga shkaktari, kush e ka shkaktu, lidhe me etiologjinë, atje është me etiologjinë. Qose për shembull etiologjia është një përdorim i një medikamenti që ka dëmtuar stomakun, atëherë ndërprerja e këtij medikamenti të zëvendësimi një medikament që nuk e dëmton stomakun. Dhe fillimi i trajtimit me medikamentet përkatëse që është grupi i omeprazolit, PPI që i quajmë, për nusit e pompës ionike, krahas këshillimit pacientit për një dietë adekuate, sjell një përmirësim klinik shumë të mirë pacientit. Dhe në një rikontroll që mund të bëhet pas një farë kohe, pacienti mund të jetë shumë mirë. Nërsa, kur është një shkak tjetër, për shembull, nëse kemi një shkak që është Helicobacterium pylori, kemi i rrit i jepet mjekimi adekuat, pra që është një skem mjekimi, janë skema treshe ose katërshe, që çdo mjek specialist e din, din edhe mjeku i familjes, atëherë ka përmisim klinik, është dietë, por është shumë vështirë me çrrënjos mikrobit. Dhe ekziston mundësia një moment të caktuar të rishfaqet të jetë prapë prezent. Dhe pacienti ka prapë ankesa. Pra, dhe për thënë, përmisimi varet nga shkaku që e ka vanë. Nuk mund thoi që fjala shërim, si popullë dëna shërimin shumë. Me kemi dëshirë, natyrisht, pa tjetër. Si çdo gjë. Si çdo gjë tjetër. Ndërsa, shumë për shikuesve që po na ndjekin dhe që ndoshta vuajnë nga gastriti dhe sa po e kanë kuptuar apo edhe e din, janë të interesuar të dinë edhe për mënyrën e të ushqyerit, cilat janë disa prej ushqimeve cilat rekomandohen të përdoren, të po të konsumohen më shpesh, dhe cilat janë ato cilat në mënyrë ndoshta urgjente duhet të eliminojmë nga dieta jonë e përditshme. Të gjitha nosologjitë e stomakut, esofagut, pak a shumë kanë të njëjtën mënyrë ushqimi. Nëse unë jap të këshilla janë për gjitha patologjitë, se përgjithsisht ato janë. Po. Sepse të gjitha nosologjitë e stomakut, duke filluar të refluksi, të gastriti, të kulçra, një pjesë të rëndësishme në trajtimin e tyre është modifikimi ose lifestyle, modifikimi i faktorëve të jetesës, ku kryesoria është mënyra e ushqimit. Pacientët duhet të ushqejnë pak dhe shpesh, e para. E dyta, temperatura e ushqimit duhet të jetë normale, ushqimet të jenë të shumë lojshme, sepse kjo është shëndetshme, por mënyra gatimit ka rëndësi shumë, duhet të jenë gatime të pranueshme për stomakun, pra të jenë të zime ose të pjekuna, kjo vlen sidomos për pacientët të cilët kanë ankesa dhe për pacientët që kanë një relativisht një farë moshe, e tjetra është, ose që kanë patologji bashkëshoqëruese, në ankesat e tjera është që, në këshillat e tjera, më falë, është që pacientët duhet të eliminojnë pijet me gazra,
duhet të mbulojnë ushqime pikante, duhet të ushqehen ngadalë, mos ushqehen shpejt. Tjetër është që pacienti mos të shtrihet pasi ushqehet. Kjo është një, në fakt, një stil që përdorin shumica e shqiptarëve, ndoshta edhe më gjerë. Pra, prandaj thash se lifestyle, pra modifikimi i stilit të jetës, nuk ka thjesht lidhje thjesht me ushqimin, por me mënyrën e jetesës. E mira që duhet që mos të ushqemi në televizion, të bëjmë një lëvizje sa do të vogël, sa do të kohë gjatë të shkurtë. Do të shikojmë me tretë. Po që po na ndjekin tani sepse jemi edhe në orar të darkës dhe mund të justifikohen faktin që është pak vonë dhe ndoshta nuk e kanë mundësinë për të bërë shëtitje. Po darka nuk do të hangarkon. Okay, kjo është ndoshta një tjetër këshill e mirë. Darka nuk është e këshillueshme. Kjo dihet edhe në kulturën europiane, që darka nuk duhet të hangërvon, ne nuk duhet të hajmë dhe të flejmë. Po. Duhet të hajmë, kalojnë disa orë kohë, pastaj të bimë me fjetë. Gjose pacientë, si domos pacientët me reflux, kjo është shumë e domosdoshme, të ketë një distancë kohore me disë ngranjës ushqimit dhe shtrijes. Para dhe dyta, pacientët kur të bimë me fjetë, të jenë, që të mos në pacientit që janë shumë të acaru me urth, kanë shumë urth, ato pacientet që cilën nga urthi kanë edhe kol gjatë natës, atëherë duhet të flenë në një pozicion pak me kokën ngritur, bile ka pacientet që thonë që flenë nga di gjysë najën, për një farë kohet. Sepse këtu këfjet në këtë pozicion, për ngonë në rikëthimin e aciditetit i stomaku, dhe një farë mënyrët që të sonë ankesat e pacientit. Këto këshilla me të vërtet më shumë vlerë, shpresojmë që shikuesit kanë qenë të vëmendshëm gjatë dhënjes së tyre. Do doja të pyesja për diçka tjetër, doktore, çfarë kuptojmë me ndjeshmërinë ndaj glutenit? Atëherë, kjo është një nozologji që nuk është e re, sidomos ajo popullatë e cila lexon në internet, merr informacione, e ka mjek, e ka pa këtë, është përmen, dhe përden, është nesh me këtë tip përkufizimit, një shmërin nga gluteni, po ashtu dhe në ushqimit e nërishme që shohim free of gluten, pra nuk ka gluten. Dhe ne sot, bile në spital, gjatë konsultës son, kemi konsultu një paciente, e cila është diagnostikume me celiaki. Por që duke mos pas informacion dhe duke mos e di që vunë me këtë smundje, u paraqit një gjeni jo të mirë shëndetësore, një gjeni kritike. Gluteni, dëshmëria e glutenit, ose ajo që smundja që quhet celiaki, shkaktohet nga proteinat që gjenë një proteinë e caktuar, po flasë për gjuhën e popullit, gjenët në gruri, dhe pacienti fillon gradualisht me intensitetet të ndryshme, të ketë fryrë me barkot, të ketë diare, pra shkumje barkot, të jetë nuk njët rahat. Shpesh të dhe ma kej që ashtë të këto ankesa mund të fillojnë edhe në qenë fëmijë. Pra prek kontingent të ri, dhe dhe në moshës. Në mbasë në që se këto ankesa nuk vlerësohen, ashtu si duhen, atëherë përgjidhojnë, pra kanë ecuri progresive, pacienti fillon në një këputje, lodhje, anemi, e deri në disa ankesa tjera ma ekstreme. Diagnoza, kjo nozologi, që quhet celiaki, nuk ka trajtim. I vetëmi trajtim është dieta, nërpreja e produkteve të glutenit. Momentin që nërprejnë produktet të glutenit, që janë produktet e millit, dhe të elbit, atëherë automatikisht ismurin të në njëhet shumë ma mirë. Nuk ka ma djeri, nuk ka ma frymje, ka një përmisim klinik shumë të mirë, edhe mësë në e varë gjithë mund edhe nga formimi personal, që i me ma të në kohën këtë loj nërush jetesit, sa është e lidhën me te. Produktet e pra të mjëllit janë ato cilat e përmbajnë glutenin. Kjo ishte rëndësishme sepse njerëzit duhet të dinë në mënyrë që edhe ta shmangin kur shohin se kanë të tilla. Po duhet diagnostikuar. Duhet diagnostikim. Është diagnostikim, analizohet shumë mirë diagnoza, është marrë një analizë gjakut, që serologjia,
dhe mam të fibroendoskopis, ku marim biopsi në segmentet caktume. Realizohet shumë mirë. Nuk ka pse mos të mu diagnostiku. Kemi një numër? Pra, fillim dyshimi, pas edhe vërtetimi, pas edhe merren masat e duhura. Do të mendoj, do doja që ju ndërpresja pak, doktore, sepse kemi një numër shumë të madh edhe të mesazheve që na kanë mbërritur. Do të lexoja disa prej tyre. Doktore Nevila jo vetëm është një mjekë shumë e mirë dhe nderuar, por edhe një pedagoge shkëlqyer. Suksese për emisionin, thot Julian. Julian, të përshëndesim. Mirëmbrëma, thot, nuk kam dhimbje të stomakut, por kur ha kam rëndez dhe vuaj nga dhimbja e kokës, marrje mendsh, a ka lidhje dhimbja e kokës me stomakun, thot? Ja, kjo është ajo që thash që ky qytetar ka sqaruar më mirë. Dhe në këtë rast, domethënë, kjo dhimbje rënim që ka në stomak nuk është e lidhur direkt me stomakun. Është pjesë e paketës së dhimbjes së kokës dhe të marrjeve mendve. Do të thënë është origjina e ankesave të tij nuk është nga stomaku, por është pjesë e dhimbjes kokës, pjesë e marrjeve mendve, sindromit vertiginos, dhe në këtë rast e pacienti mund të ketë jo vetëm rënim, por të ketë edhe djalla. Djalla shumë agresive, që janë shumë rezistente ndaj mjekimit. Pra është pjesë e paketës lidhur me sindromin vertiginos të marrjeve mendve. Në këtë rast nuk e ka fajin. Nuk kemi të bëjmë me stomakun. I parja, përshëndetje, kam bërë një eko dhe më ka dalë me problem në stomak. Çfarë mund të më thoni? Atëherë, eko me problem në stomak, nuk nusha sa sqaru mirë, sepse me eko nuk arrim. Me eko është një ekzaminim shumë i mirë, fantastik, i barkut, por me mantë të cilin e shofim mëlqin, shofim tamthin, pankrasin, shpretken, peshkat, dhe me radhë dhe mitre, ndësoret, ose dhe prostate. Por stomako, nuk e shofi. Dhe dhe në bëjmë një eko, dhe me eko, automatikisht, në qëse eko e në ndërë normal, një farë mënyrë kena bëjmë një përjashtim të disa patologjive të lidhën që vinë nga barku. Në nështë, në këtë rast është thanë që e ke nga stomako, po se me eko nuk shifet stomako. Ne e përmendëm edhe pak më parë, në fakt, format e diagnostikimit të sëmundjeve stomakut. Mirëmbrëma, jam rreth 50 vjeç, kam gromësitje dhe britma zorësh, radhë herë kam djegje stomakut. Çfarë më këshilloni? Faleminderit. Këtë rast, si gromësirat, si gurgullimet e zorëve, janë indikacion të regojnë që pacienti ka meteorizëm të shprehur, ka praninë e gazrave. Kështë në praktikën të në klinike, dhe dhe nuk është ankesë shumë e shpesh, pacientat përdorin shumë, vinë shumë e këto ankesa, por me që dhe i ka dhe që shumë e pak urth, janë në kuadrin e ty në refluksit, dhe por të refluksit pa dëmtime. Pra e sy se, thash, refluksit ka dëmtime, me dëmtim stomaku dhe pa dëmtim stomaku. Në këtë rast, nështë ankesat janë tragjike, pamjet parë, por bami mi vlerësuru janë thjeshtë ankesat bezdise, që nuk kanë ndo një rëndësit malle prognostike për ecurin e pacientit. E vetëmi trajtim që unë batë krasë këshillit mënyrës të jetesis, pra mënyrës ushqimit, kosë ushqimit, sasis ushqimit, lëvizjes fizike, është bajme dhe amanin psikologike shumë këtë rast, që e në tukë diskutu, është vetëm që të përdore një medikament që të ullin aciditetin e stomakot. Për që si gjana tjera nuk mëndaj që është në vëmë gjise, u nuk mundu me kënë absolute, gjithmonë janë këshillat relative. Pa tjetë, këto përgjigje vinë vetëm, po, si pas këture mesajëve që ne kemi. Më mbrëma desha të pyës doktoreshën, jam e refluks në stomak, marë mjekim, por shpesh herë kam shqetësime, më duket nga ana e zemrës, në një kohë që me zemër jam mirë pasi jam vizituar, e pyes doktoreshën, mos vall e kam nga stomaku. Nuk e di që konkretisht që ka, në qovë se ka dhimje gjoksi, ekziston mundësia, në që sidomos të pacientet që kanë bërë një vizit para prake dhe është përreshtu origjina kardiake nga zemra, ekziston shumë mundësia që dhimja zemrës, dhimja gjoksi të përshkuj sakt, pjekë më origjin nga refluksi gastroesofageal. Bile është një dhimje që ne themi mimetizon, pra është në gjashme dhe dhimin e zemrës.
Ku pacienti më vjen më nga kardiologu, unë jam krejt e qejt, se e di që është përjashtuar origjina kardiake, dhe në këtë rast është nga refluksi. Refluksi dën treti, dën medikamentet, marrjen e omeprazolit, PPI-ve të tjerë, me kozgjatje jo të vogël, minimalisht me një kozgjatje për 2 deri në 3 muaj, me dozat të caktume që ulen gradualisht, përgjithsisht, kur shkaku është aciditeti i stomakut, reagojnë mirë. Reagojnë shumë mirë pacientët. Në rregull, ne do lexojmë edhe të tjera mesazhe miqdashur, por duke qenë se minutat kanë kaluar shumë shpejt, do të kemi një hapësirë të shkurtër publicitare, më një herë më pas do të rikthehemi me pjesën tonë të fundit për të folur mbi ulçërën e stomakut, çfarë është ajo dhe cilat janë ndërlikimet e kësaj sëmundje dhe së fundmi do të diskutojmë vetëm pak mbi kancerin e stomakut. Ndjekim pak publicitet dhe rikthehemi më një herë më pas në studio. Italia Medica, klinika e parë laboratorike në Shkodër. Me një eksperiencë 15 vjeçare, ofron ekzaminime laboratorike si analiza biokimik klinik, analiza hormonale, si dhe bakteriologjik dhe mikrobiologjik. Në partneritet me klinikat më të njohura italiane, bën që të jetë lider në fushën laboratorike. Adresa, pranë dollarit tek pallati Fushaj. Shoqëria Tregtare Star Plus SHPK Me eksperiencë suksesshme 15 vjeçare në fushën e ndërtimit dhe hotelierisë, ka filluar ndërtimi në një pallati, sa bashkohor, aq edhe komod 6 katësh, me një arkitekturë më moderne në të gjithë zonë. Të pozicionuar në rrugën e Kunës Shëngjin në vijën e parë, 20 metër distancë nga deti dhe 5 minuta në këmbë nga pedonalja. Ofrojmë përshitja, apartamente me sipërfaqe funksionale 1+1, 2+1 dhe 3+1, si dhe vende parkimi për makina, me sipërfaqe të ndryshme. Çmimet janë të arsyeshme. Përveç ashensorit, furnizimit me ujë dhe energji elektrike për 24 orë, ofron edhe ambiente çlohëse dhe të gjelbëruara. Pallati ka një fasad xhami të një cilësie bashkuore që lejon jo vetëm të shijosh pamjen e detit, por është të përshtatshme për çdo stil. Gjithashtu, ajo që e bën të veçantë këtë pallat janë materialet, të cilat sillen nga Italia, ku cilësia bën diferencën. Objekti është i pajisur me leje ndërtimi numër 65, datë 8 mars 2019, me të gjithë dokumentat e duhura ligjore. Duke ju garantuar juve për investimin. Shitjat kanë filluar. Ju mirëpresim në zyrat tona që ndodhen pranë objektit ku po ndërtohet, si dhe në Shkodër, pranë pallatit Fushaj tek Dollari, kati i dytë. Numër kontakti 069 33 16 258 dhe 069 25 56 662. Bar Restaurant Piazza Park, vendi ideal në qendër të qytetit të Shkodrës. Çdo ditë në madhështinë e shërbimit. Cilësi e lartë, komoditet i pakrahasueshëm me asnjë tjetër. Shërbim perfekt. Kuzhina e shumëllojshme. Pica në furrë me dru dhe shërbimi i pica taksi në çdo kohë. Shërbimeve tona i shtohen edhe produktet e pasticërisë.
Afrika plotësohet me këndin e lojrave Peter Pan, ambienti ideal për fëmijët tuaj. Piazza Park. Miq të dashur, po ndiqni shëndetin e Star Plus dhe ne jemi pothuajse në përfundim edhe të kësaj puntate. Unë duhet të bëj disa falënderime, duke nisur që nga sponsori i këtij emisioni, që është Qendra e Diagnostikimit Ital Medica, e cila ndodhet tek Dollari, pranë Pallatit Fushaj, dhe duhet falënderoj gjithashtu edhe Butik Shik, i cili mundson veshjen time. Ndërkohë, në pjesën tonë të dytë, ne do të flasim në lidhje me ulçerin e stomakut. Çfarë është ajo dhe si zhvillohet në organizëm, pak edhe mbi shenjat se si shfaqet kjo sëmundje. Doktoresh Nevila, mund të na tregoni diçka në lidhje me këto? Atëherë, ulçerat, si ulçera e stomakut, ashtu dhe duodeni, janë nosologji, dëmtime që ndodhin në stomak. Janë jashtë maset mirë të diagnostikume, sepse është ajo që thash më përpara, është aparatura që i diagnostikon në mënyrën më të perfekte që të mundme, dhe që analizën dhe marrin e biopsis, pra analizës për kalce. Pacienti, kur është me uqër, pra që dhimë, ankesa kryesore është dhimja. Pacienti pra që të me dhimje, të lokalizume në stomak, dhe që mund përhapën dhe në shpinë. Karakteristika, pra, po të shofim që të në lege artis, dhimja, kur të përshkrun shumë mirë pacientit dhe thot, unë jam me dhimje, doktoresht, dhe momenti që kam, jam u shqypak, dhimja si kur mu fashit. Pra është tipike që në këtë rast, ne jemi para një lezionit dëmtimit ulqeros. Ose, dhe më thënë, pasaj, gjithmonë hymë në lojna që fillojmë me pyesje më gjatë. Pinduhan, spinduhan, përdor alkohol, përdor medikamente tjera për qetësim e dhimbje koke, për probleme romatizmale, për shumë faktorët e tjerë. Ka patologji shëqyruse, vunë me diabet, vunë me probleme kardiake, vunë me probleme renale, vunë me probleme, ka kalu eksidenti shemike, sepse ato që kanë kalu eksidente me tromboza, marrin medikamente të cilat e dëmtojnë stomakun, e kështu me radhë, me fjalë. Tashi, në faktorët që shkaktojnë ulqër, janë faktorët e mbrendshëm, të cilët janë pra fizpatogjeneza, që nuk po ndalen, por përkalojnë ato që interesojnë publikut. Kush janë faktorët që agravojnë, pra që e shtojnë intensitetin dhe e zgjarrin më pa dhe e paraqesin më tragjike si entitet sinozologji. E para është duhani. I pari është duhani. Pacientët që përdorin duhan janë të prirur që të kenë një simptomat të kenë shumë më agresive, të jenë më rezistente mjekimit dhe nesër më sensit të paraqiten apo para situata jo të bukura, pra të patologjive malinje. Duhani është faktor jashtëmaset agravus në sëmundjet e stomakut. Po ashtu është edhe alkoli, sepse alkoli dëmton në mënyrë të generalizume mukosën e stomakut në antë mekanizmave dhe vetë. Po ashtu është edhe prania e mikrobit e helikobakterio pylori, pra në prezenca këti mikrobi duhet luftu me antë terapive për kalce, sepse kombinimi i prezencës e helikobakterio pylori me mekanizma tjerë fizpatogjeni, bandë mundur praninë e ulqerave, po ashtu edhe dalim edhe patologjit e tjera malinje. Prandaj, pacientat që paraqesin dhimbje epigastrike, paraqesin te mjeku. Mundet, shumë raste, që dhimbja mos jetë tipike. Pacienti preferoi thjesht një ankesë diskrete. Dhe kur na bëjmë ekzaminimin, gjena pare faktit që është një dëmtim, një ulqër në stomak. Një ulqër me përmasat moja, me e thellë, ose një ulqër
me karakteristika jo të bukra, që na, na jep dyshimin për një patologji malinje. Pra, një herë nuk, nuk janë vetëm ankesat, por përgjithsisht është dhimbja. Doktor, mjekimi në rastin e ulçerës është medikamentoz apo bën edhe ndërhyrje për medikamentoz? Kotona është medikamentoz. Ndërhyrjet janë shumë të rralla. Krahasim me dikur janë minimizuar sepse tash ka rritje mjekimi, ulçerat nuk paraqiten, pacientët nuk paraqiten më me komplikacione të ulçerës. Janë shumë të rralla. Është medikamentoz, medikamentet janë mrekullueshme, shkenca në këtë fushë është shumë avancuar, janë skema mjekimit mirë të njohur nga të gjithë. Prandaj duke kënë kjo anë, pra diagnostika dhe trajtimi, atëherë nuk ka arsye që pacientët paraqiten me komplikacione. Komplikacionet e ulçës është hemorragjia, është gastrointestinale, e cila shpesh nuk parandalohet. Komplikacioni tjetër është stenoza. Pra, nga prezenca e muskulit që është prezent në disa segmente të caktuar, siç është në pilor, pra ndalje stomakut ose në pjesën e fundit të bulbit të udenit, bëhet ngushtim. Kalon edhe stomaku bën atë që quhet stenoz. Kena shumë rrova rastet në stenoz, sepse thash, pacientat mjekohen mirë dhe nuk kanë arsye të arrijnë deri në atë fazë. Ka raste me perforacion, pra ku stomaku plas, në këtë rast nuk ka di që i smurish me ulqër, sepse po ta pysysh, nuk kam pas një ankesë. Pra, ankesa prezentuese e një pacienti më gjeno me kenë në perforacioni plas e stomakut. Fati ti, kanë gjana që nolle, janë të njoftë në literaturën mjekësore, nuk ka të baj me parandalimin. Janë... Zakonisht, në ulqërat kemi faktorin që është treqigushme. Është faktori genetik prezent shumë, sepse është shumë e treqigushme. Po ta pyesësh me ulësi, del një shpesh, jo gjithmonë, del një familjar, shkallës parë, shkallës dytë, në cilë është prezent me patologjitë stomakut. Ne nisëm në fakt emisionin duke folur për shqetësimet më të thjeshta apo edhe më të shpeshta të stomakut, pastaj edhe tek komplikacionet apo sëmundjet që janë pak më të vështira për të trajtuar, e ndoshta për ta përfunduar me atë e cila nuk është edhe që e këndshme për të thënë, por bëhet fjalë për kancerin e stomakut. Si mund ta dallojmë përmes shenjave që ai shfaq tek njeriu apo tek organizmi me sëmundjet e tjera dhe pse duhet të alarmohemi, po themi që duhet alarmohemi se është sëmundje tek e pushse. Atëherë, pacienti kur duhet fakt kur duhet alarmohet mjeku, se në këtë rast duhet alarmohet mjeku. Pacienti nuk është i energjitshëm, por mjeku duhet alarmohet dhe të përshpejtoj etapat e diagnostikimit lidhje me pacientin dhe vendosen atë terapinë ose planin e trajtimit më passhëm. Në qoftë se pacienti thot që ka një kohë zgjatje të ankesave disa mujore, thot nga ana tjetër thotë që ankesat i ka progresive, pra janë çdo ditë të ushtu, ose me gjithse ka marrë një mjekim me omeprazol që mund të ketë marrë kudo, nuk ka asnjë lloj efekti, ka ramje të gjenjes përgjithshme, ka ramje në pesh, në analizet biokimike është shfaq një anemi, ose në analizën e asaj që quhet feqe çakokull që pacientët e bajnë të shimantë të check-upit kudo, ka dalë pozitiv, atëherë duhet të ekzaminohet më hulsi, sepse probabiliteti i vendosjes së diagnozës një kancer është shumë i madh. Prandaj, këtë janë përgjithsisht. Po, sëmundja ka gjithmonë përjashtime, mjekësia shumë e gjan, nuk i ka nodologjitë shumë të kufizume, dhe më thaj. Pa tjetër, në fakt, ne nuk do të mundemi që të hyjmë edhe më gjerësisht, sepse këto janë minutat që ne i kemi përkushtuar kësaj tematike, por e gjithsesi ndoshta edhe për ta përfunduar. Doktoresh, shohim që shpesh njerëzit për të qetësuar dhimbjet e stomakut, ndoshta dhimbjet e zakonshme, përdorin medikamente të ndryshme pa një rekomandim apo pa recetën e mjekut. Do doja të dija sa të rrezikshme janë përdorimet të tilla dhe çfarë do t'i këshillonit ju vetë njerëzve në këtë rast në formë mesazhi? Atëherë, dhe në medikamente ka disa klasa medikamentesh. Për shembull, nëse flasim për klasën e antiacidëve, është një klasë e cila që mund të përdoret nga pacientët vetë,
sepse është janë ato që asnjësojnë aciditetin e stomakut, që ndihet që rritja e acidit të stomakut është mekanizmi bazë kryesor i gjithë patologjive të stomakut. Prandaj marrja medikamenteve që janë antiacidët të disa grupeve të antiacidëve, noi që mund të bëhet nga ana e pacientit, sepse do na dhe një qetësim noshta në disa raste kur është një dëmtim shumë i lehtë, mund të kalojnë. Krahas një modifikimi të mënyrës ushqimit ose stilit të jetës, mund që pacientit të qetësohet dhe të kalojnë. Pastaj, nëse ne bëhemi janë në shfaqen ato ankesat që folme deri tash, që cilat janë progresive, gjithmonë insistoj, janë progresive, pra gradualisht rriten çdo ditë më shumë, që zgjojnë të smurin nga gjumi, që përprekin gjendjen e përgjithshme të pacientit, që shfaqen me ndryshime në analizat e gjakut, atëherë ma nuk bëhet fjalë ma me marr një hap për me kalu rallën. Atëherë bëhet fjalë për mu ekzaminu, e për me pa se për çfarë bëhet. Për këtë faktik isha specialisti, sepse pacienti fillimisht flasë dhe mjeku në familjes dhe mjeku i familjes a që është e drejton pacientin dhe mund të apajisin dhe me mjekimit e duhuna. Doktoresh, ju falenderoj shumë për gjitha këto informacione që ju sot nga datë në studion e emisionit të shëndetit. Edhe ju. Ju uroj suksese në punën tuaj dhe natyrisht i falenderoj edhe të gjithë shikuesit që ishin me ne deri në këto momente ku diskutuam sonte mbi sëmundjet e stomakut me doktoresh Nevila Tabakun. Ndërkohë që unë dua t'i falenderoj edhe ata të cilët u bën pjesë interaktive e kësaj puntate me mesazhet e tyre dhe i kërkoj ndjes për mos kthimin e të gjitha përgjigjeve për shkak edhe të kohës ton televizive. Për ata që ndoshta e kanë humbur këtë puntat, natyrisht që mund ta shohin në transmetimin ditën e nesërme në orën 13:05 minuta në ekranin e Star Plus, natyrisht së shpejti edhe me videon që do të jetë në YouTube. I urojmë edhe festën e Fitr Bajramit të gjithë shikuesve dhe besimtarve që e festojnë këtë festë. Së bashku ne do të shihemi sërish në javën e ardhshme me një tjetër tematik në emisionin e Shëndetit. Natën e mirë.